Hidja është fruti i stinës së vjeshtës dhe si e tillë ka dyshim që gjen vend përdorim në receta të ndryshme. Sot me shefen e kuzhinës, zonjën Donika Shahini, do të propozojmë pikërisht një recetë mjaft interesante dhe duhet përmendur fakti që është edhe një si lloj eksperimenti zonja Donika sepse e propozojmë për herë të parë. Po, për herë të parë e bëj dhe unë, më fal. Mirë se ju gjejmë fillimisht. Faleminderit për mikpritjen. Po, faleminderit dhe ju mirëserve. Receta që do të realizoni sot për të gjitha anëvisat tona, të gjithë shikuesit tan. Ka një emër? Atëherë sot kemi menduar ose ideuar të bëjmë një tart me krem pasticheri dhe me ide. Për të bërë këtë tart na duhen disa produkte, pa, të cilat ti prezantojmë më një herë. Të cilat do të bëjmë një herë si fillim atë biskotën ose pjesën e poshtme të tartës, e cila është një brumi shkrifë që gatjen gjithë njerëzit dhe anëvisat tash që gatuan e din. Përbëhet me pak gjalp të në ambient, do me thënë në temperaturën e ambientit, me një të verdhë veze dhe me pak sheqer që është shumë mirë të jetë plugur dhe të gjitha bashkë këto i bashkojmë. Shumë pak pika qumshi ose spërkasim duart me qumësht të ftohtë dhe pasaj punojmë brumin. E fillojmë tash. Atëherë, na duhet 100 gram gjalp, një verdhë veze, edhe sheqer, pak sa të mbëlsohet, nuk është se është në një... Sheqeri sa na duhet është mjaftuar? 70-80 gram, besoj që ja, dy të tilla janë gati tamam. Që mos ta bëjmë dhe aq shumë të ëmbël, pasi më vonë do të hedhim edhe kremin e pasticheri, si cili ka dhe aji sheqerin e dhe. Do të shtojmë dërko mjelin? Mjelin, po, normal me gjithë përbërësit e tjerë që thamë, më parë. Besoj që do jetë ok. E trazojmë dhe në fakt, ky brumë, që quhet brumi shkrifët, shumë pak trazohet. Prandaj dhe shkurtojmë kohën me sheqerin pluhur, i cili do më pak kohë të trazohet dhe të tretet. Nuk realizohet me hide, si që thamë pak më para, sepse jemi mësuar të konsumojmë si frutë kështu me të pashë qëruar me... Me fruta pylli të tartë, të recetën, e bëjmë me fruta pylli, shumë mirë me lule shtrydhe, me mollë që është e famshme franceze, tarta me mollë, me kanel. Identifikohet me, me mollën. Me brumin që kemi përftuar, duhet ta kalojmë, ta shtrojmë në tavën e lyrë para prakisht me pak yndyrë, gjallë në të rast, dhe do ta hapi me dorë. Kjo është një tavë që të ndimon që ta nxjerrësh dhe nuk ka nevoj për karta di forno, sepse del kjo gjëja kështu, është shumë e kollaj. Po, perfekt, praktike. Po. Sigurisht, Donika në shumë dekada eksperiencë, kontribut në fushën e gatimit, kulinarisë, kuzhinës, ke gatuar receta nga më të ndryshmet, apo jo? Po, janë... po kemi bërës, sa s'manë mënd vite dhe vite. Unë kam një kohë të gjatë që punoj në kuzhinë, dhe kjo është pjesa më e fundit e... Si është me kalimin e viteve dhe ndryshimet që punoj në kuzhinë? Të shijeve të shqiptarëve kanë filluar që të ndërgjegjësohen më shumë lidhur me rëndësinë të ushqyerit shëndetshëm. Çfarë vëre me kalimin e viteve? Të them të drejtën, unë kam eksperienca nga më të ndryshmet, që ke ato tradicionale, të vjetra, të reja, megjithëse të gjitha në baza me shkollë, do me thënë, kam këtë eksperiencë, kam bërë një shkollë guzhine dhe mbas asaj kam eksperiencën e viteve në guzhinë pa shkëputje. Guzhina ka pësuar shumë ndryshime dhe konceptet mbi ushqimet që tash i bëhen shumë të shëndetshme. Dhe me thënë, pretendohet gjithmonë për të patur një ushqim sa më të shëndetshme, sidomos fitel katering është që punon me shumë baza shkencore. Gjithmonë duke patur intolerancat parasysh. Pasi e kemi shtruar ndërko brumin, qëpar vjen më pas? Tashi do bëjmë një krem pasticheri. Krem pasticheri, e që? Ta ruajmë dikë, ose do të afusim të apjekim këtë. Po. Dhe ndërko, po,
fitojmë dhe kohë, e fusim në furrë. Sa gradë duhet furra dhe sa minuta duhet të lihet pak a shumë? Atëherë, në 200 gradë ose 180 për 25-30 minuta. Minuta, dakord. Ndërkohë që kemi futur edhe brumin të piqet në furrë, tani kemi një tjetër proces, apo jo, do të përgatisim kremin, çfarë na duhet tani? Kremin e pasiqerisë. Që na duhet? Ndërkohë kemi qumshi. Qumshi? Pak miell, sheqer dhe gjalp. Po. Dhe duhet të lidhen të gjitha produktet për të patur më pas masën. Po, i kaudisim pak në zjarr dhe pastaj e hedhim qumshin dhe bëjmë një krem mas kremoze. Po. Dhe kaq. Pastaj do të ta shtrojmë në tavën që besoj është pjekur. Po. Dhe do të vendosim të kombinuara pak ato të sheqerdisura ose të vëna pak në avull në tiga, ti bëjmë pak si soto, dhe i shtrojmë si për në tartën po. Ndërkohë që i ka urdisëm pak fare mjellit, në hodhëm qumshin dhe kryohet një mas kremoze, kremi pasiqeris që është i famshëm, kripa, ndërsa disa njerës e blenë dhe gati, është edhe shifet edhe gati i paketuar, por ne në këtë rast e kemi bërë vetë, se zakonisht gjërat i bëjmë vetë. Po. Ndërkohë kremi i pasiqerisë është gati, besoj se është gati po, besoj edhe brumit tani. Ta nxjerrim nga furra. Besoj se tani jemi drejt finalizimit të recetës, apo jo? Na ka mbetur shumë pak për të parë të ta shtruar. Ta është momenti që ne tani e shtrojmë këtë këmë. E nisim ndërko me shtrimin edhe të kremit të pasticëris. Ka më nevoj për një pjekje të dytë, apo kjo është e mjaftueshme? Jo, në këtë rast, ka raste që ne e pjekim, ku ka për shumë një frut, mund të ishtin mollë për shumë, dhe të spërkatura me pak sheqere dhe ato fletat i lyem dhe me pak kanel, pastaj ajo do futet në fund, ndërsa në këtë rast, unë besoj që në të shojmë njërë, të të shojmë. Pasi e kemi shtruar ndërkohë dhe kremin e pasiqerisë, tani është momenti për hidet kam përshtypjen, protagonistin e ditës së sotme. Fix pare, tashi do meremi me këtë gjë, që do t'ja vendosim tortës sipër, ndërkohë do t'i përpunojmë pak këtë mëtika. Për para se ti hedhim tek torta, duhet ti hedhim tigan, praktikisht pak me sheqer. Me sheqer. Dhe t'i kalojmë pak në tigan. Dakord. Pasi e kemi ka urdisur disa minuta, në ko merë një karamelizim që quhet, merë edhe ngjyrë, edhe merë një aromë të mirë, bëhet edhe me shishme dhe zbutet. Pa. Dhe afrohemi në përfunduar dhe e shtrojmë tek në torta jo. Estetikisht duket fantastike dhe jam e bindur që është edhe shumë e shishme, përveç vlerave ushqyese që ka pa diskutim. Do ta provoj. Të lëshim duart. Dhe unë besoj që do dalë një gjë dhe është brenda stinës. Padyshim. Padyshim. Është brenda stinës, është të lëshim duart. Vërtet shumë. Sigurisht i kushton rëndësi shumë edhe detajeve. Sekretet kanë përshtypjen, ato më kryesorët i mban për vete, apo i ndan edhe me... Unë zakonisht jam shumë e hapur. Edhe shumë detajiste, zonja Tonika, të jetë çdo gjë perfekte, në milimetër. Nuk e di tani për pjesën e sekreteve, të pëlqen të ndash, të tregosh, të rrëfesh, domethënë që të trashëgohen edhe në vazhdimsi. Me thënë të drejtën, unë s'kam asnjëherë sekrete, unë gjithmonë i them ato që duhen, nuk mbaj. Nuk jam nga ata kuzhinierë që edhe mbajnë, domethënë, të drejtë e tyre. Në kohën që i ka urdisja dhe i karamelizuam aty, pak konjak për aromë dhe tani pak kanel, që edhe ato do t'a shifni. Pa. Jemi tashmë drejt përfundimit, po kemi dhe 2-3 detaje të vogla, apo jo? Po, kemi, Claudia. Do me thëmë, po i vëmë ca filit o bajame, t'ja shtojmë një të shikë edhe vlerën në shqimore. Një element tjetër që nuk do të mungoj, janë edhe filetot e bajame? Jo, edhe mund të mos t'ja hedhi, kjo është si bazë dëshirës.
por ka ca fileto bajame, mund t'i hedhi dikush arra, edhe drejt më të mirës, drejt perfekcionit, normal që këto janë si mes dëshirës, pak sheqer pluhur, edhe këtë për gusto. Pa. Me thënë të drejtën, unë nuk jam pasticiere, pa. Por këto duke i bërë vazhdimisht në kuzhinë, nga eksperiencat që kemi. Sigurisht. Edhe... Sigurisht është një rrugëtim shumë i gjatë profesional, zonja Donika, siç e përmendëm edhe pak më parë, 10 vite në këtë fushë, duhet të them, po patjetër që ke patur edhe modelet e tua apo pikat e referimit, edhe që të kanë ndihmuar, po themi edhe që të kanë përkrahur që të perfeksionohesh me kalimin e viteve edhe më shumë apo jo. Po, unë të falenderoj që më bëre këtë pyetje. Në fakt kam punuar në drejtorinë e shërbimeve qeveritare për shumë vite dhe kam punuar me shumë ustallar. Që unë tani ndoshta po t'i përmend, harroj shumë nga ata dhe kam një, do me thënë, një jetë të tërë që vetëm ata janë regjistruar në mendjen time, që Mal Gjeli është baba i kuzhinës shqiptare, ose kostari disa shefa kuzhine, nga të cilët unë i kam patur idu dhe kam trashëguar dhe mësuar shumë. Unë të falenderoj shumë, është një tartë me hide fantastike, perfekte, të lumshin duart. Falenderoj. Falenderoj edhe një herë, shpresoj që t'i kemi ardhur në ndim patjetër edhe anvisave që ta riprodhojnë në shtëpitë tyre. Duroj shumë suksese dhe sa më shumë vite të tjera, krijimtari edhe kontribut në fushën e bukur. Ndoshta edhe ky është bashkëpunim i fundit bashkë. Me shumë kënaqësi do të ketë. Ata shikosh me vëmendje kanë gjyrat e vjeshta se unë e vërtet, është e vërtet. Estetikisht e bukur dhe jam e bindur që është edhe shumë e shijshme. Faleminderit edhe një herë. Ta provojmë tash. Po, patjetër. Faleminderit.